Për shëndetje në zënë si të klasës 7, vazhdojmë me lëndën e matematikës sot, me temën e radhës probabiliteti. Jemi futur në një kapitull të ri, i cili titullohet probabiliteti. Për para se të kalojmë në shëmbu i konkret, kujtojmë së bashku që është probabiliteti. Probabiliteti është masa që nga tregon se sa e mundur e pa mundur apo e sigur është të ndodh një nxarje. Më poshtë kemi paracitur në skem uh, probabilitetin cili mund të ndodh, me shumë mundësit të ndodh, e sigur të ndodh, e pa mundur dhe me pak mundësit të qëfar është nxarja. Nxarja është një dukuri ose dhe prim që pritet të ndodh. Më poshtë ju kam paracitur dy shëmë i konkretë për të par probabilitetin e një njëjarje. Shambulli nëmër një, kemi një disk, disku është një njërosu në dy njëra të zez dhe të gjelëbër. Pyetja është, sa është probabiliteti ose e ndryshe mundësia që shi gjeta të ndaloj në njërën e kuqe? Si me ndoni ju në cënës, a kemi në njërë të kuqe në disk, më parë duhet të shikojmë diskun. Sigurisht që nuk kemi njërë të kuqe, atëherë themi që kjo një gjarje është e pa mundur. Shëmbulli nëmër 2. Dita pas të hënës do të jetë e martë. Si me ndoni ju në zënës, a është e mundur kjo një gjarje? Po, sepse pas të hënës vjen dita e martë. Vashdoj me një shëmbull tjetër. Era ka vendosur në një kuti shkronjat e fjales matematika. Pas i ka vendosur në kuti, ajo i përzjetë. Dhe më posh kemi dy pyetje. Cila shkronjë ka më shumë mundësi të zgjidhet? Cilat shkronja kanë më shumë mundësi të zgjidhen një lloj? Për ta patur më të lehtë për t'i kthyer përgjigje, ne ndërtoj një tabelë. Tabelën e ndajmë në dy pjesë, ku në njërin anë shënojmë shkronjat e fjalës matematika dhe në anën tjetër shënojmë dendurinë e tyre. Për shembull, shkronja M është përsëritur 2 herë. Shkronja T dy herë, shkronja A tre herë, shkronja E, I dhe K nga një herë, e kështu me radhë. Në bazë të kësaj i përgjigjemi më letësisht pyetjeve. Cila shkronjë ka më shumë mundësi të zgjidhet? Më shumë mundësi të zgjidhet ka pikërisht shkronja A, sepse është shkronja që është përsëritur më shumë. Cilat shkronja kanë më shumë mundësi të zgjidhen një lloj? Janë shkronjat E, I dhe K vazhdoj me detyrat e shtëpis. Ju do të punoni detyr shtëpije në faqe 127 të fletorës punës me tem probabilitetin. Keni ushtrimi një, do të aplotsoni për bri laps, kur thot do përdoni një nga fjalët e shpreje së mësipën për të reguar mundësin që ka se cili nga njarit e më poshtme për të ndodhur. Pra do të përdoni fjalët e pa mundur, ka pak mundësi të ndodhë, mund të ndodh, ka shumë mundësi të ndodh dhe e sigur se ndodh. Tek ushtrimi numër 2 do t'i referohen i shëmbullit që unë sa për shpjegova për shkronjët e fjales matematika, ndërsa ju këtu e keni për shkronjët e fjales probabiliteti. Ushtrimi 3 punohet sërrisht në fletoren e punës, numrat nga një diri në një janë shkruar në letra të ndara. Ju do të zgjidhni rastësisht një numër dhe më posh do të shnoni është e vërtet apo e gabuar. Kemi dhe ushtrimi numër 4 që sërish do punohet në, në fletorin e punës në faqen 128. Punë të mbarë në zanës.